Me vot do shkosh mostra përgjigje. Mostra që s'lejon vot me vot? Po vetëm me vot. Me vot do vot do shkosh mostra që s'lejon vot. Çfarë ishte kjo video Klevis që i ka vënë pistoletën do dalë? Kan vënë, më fal, kanë goditur me grushta dhe me hekra komisioner të Partisë Demokratike. Ku? Nuk më kujtohet zona, do dalin video, një tjetër që është denoncim që është kërcënuar, po s'kam fakt. Konkret, dhe unë atë që nuk e kam me foto, me video, nuk e nxjerr. Unë nxjerr atë që kam faktin konkret. Se tu s'po pyesim për fastet, jo për denoncime. Sabin se do jenë. Edhe më fal, jo, po një rast e ke me video të denoncuar. Që është goditur, është rrahur, komisioneri. Mirë, jo, them do i shohim në vazhdim. Një tjetër prandaj bën atentat, më fal, prandaj bën atentat ish deputetit. Se kishte rraf për dy vota. Për dy vota ish deputeti PS se kishte rraf zotrin atje. Jo, dua ta mbyll me kjo është rrahur.